إن الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله، أرسله الله تعالى بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. يقول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ويقول أيضا: يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول ولا تبطلوا أعمالكم. Hamd dhe falëndërimi të akojnë Allahu Gjelle Shanuhu. Atë e falëndërojme dhe vetëm prej ti ndihmë, falje dhe përkrahje kërkojme. Dëshmojmë se nuk ka zot tjetër që meriton të adhurohet përveç Allahut, i cili është një i vetmi, dhe dëshmojmë se Muhamedi a.s. është robi dhe i dërguar i ti. Allahu e dërgoj mëshirë për botrat, që njerëz dhe të atregon rrugën e lumturisë në këtë botë dhe rrugën e lumturisë për hershme në ahiret. Fjalët më të vërteta dhe më të drejta janë libri i Allahut. Udhëzimi më i mirë është suneti i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Kaloi muaji i bekuar i Ramazanit. Me të përfundoi edhe adhurimi i agjerimit që Allahu na e ka regjisuar në këtë muaj. Shkuan edhe librat e veprave tona tek Allahu subhanahu wa taala. Kush me agjerim e kush pa agjerim. Kush me namaz e kush pa namaz. Prandaj, Allahu subhanahu wa ta'ala, atë e lutim dhe prej ti kërkojmë që inshallah çdo vepër që e kemi bënë në këtë muaj të bekuar Allahut na e pranon. Ta gjejmë atë vepër në atë ditë ku nuk bën dobi asgjë, përveç zemrës së pastër dhe veprave të mira që i kemi bërë. Prandaj sot në këtë hutbë të shkurtër do të flasim për një rrezik i cili është shumë i madh. Ajo është rreziku i asgjësimit të veprave. Do njëherë njeriu nuk është i vendishëm, edhe bon vepra me të cilat i asgjëson, i prish, i anulon ato vepra të mira që i ka bërë më herët. Prandaj Allahu subhanahu wa taala në Kur'an na paralajmëron që të jemi të kujdesshëm, që të jemi të vëmendshëm dhe vigjilent, dhe mos të asgjësojmë veprën tonë të mirë me diçka tjetër. Prandaj Allahu në Kur'an thotë: o ju që keni besuar, bindjuni Allahut, do më thonë respektoni urdhrat e Allahut, dhe bindjuni pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, do më thonë çdo gjë që ju urdhon mundohuni që të shohni në vend, dhe mos i asgjësoni veprat tuaja. Mos i asgjësoni veprat tuaja. Do më thonë në Islam, pas ka diçka që quhet asgjësimi i veprave të mira. Ose sikur me pas disa vepra të mira, edhe për një herë ti humbësh. Çka është ajo që humb veprën e mirë? Në mëson Islami, në mëson Kur'ani, në mëson edhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Me siguri se rreziku më i madh për veprat e njerëzit është shirku. Është që ta barazosh dikën me Allahun xhaleshanu. Do të thonë ta bësh një vepër jo për hir të kënaqësisë që e fiton tek Allahu xhaleshanu, por për hir të dikujt tjetër. Allahu në Kur'an drejtohet Muhamedit alayhis salam drejtohet: "Wa laqad uhiya ilayka وَإِلَى الَّذِينَ مِنْ قَبْلِكَ لَئِنْ أَشْرَكْتَ لَيَحْبَطَنَّ عَمَلُكَ". Të është shpallur ty, o Muhammed, dhe ju ka ardhur shpallja dhe pejgamberëve para teje, që nëse ju i bëni shirk, dikë e barazoni me Allahun xhaleshanu, e keni qëllim tjetër, përveç Allahut xhaleshanu, veprat tuaja do të asgjësohet. Kjo është ajo që Allahu xhaleshanu nuk e fal. Në tjetër ajet Allahu xhaleshanu thotë: Inna Allahe la jagëfiru en jushre kebihi shejëa o jagëfiru ma dune dhali keni me jesha. Allahu nuk e falë që dikan të mendosh edhe të besosh si të barabart me Allahu në gjereshanu, të njësosh me Allahu në gjereshanu
Dhe çdo vepër tjetër që është gabim Allahu e fal kujt don. Domethënë ka mundësi që Allahu më na i fal mëkatet, por nëse dikën e besojmë si të barabart me Allahun që është anu, Allahu nuk e fal atë mëkat, dhe kush vdes ashtu do të jetë prej të humburve në ditën e gjykimit. Gjithashtu, prej shkaqeve të cilët asgjësohet një vepër e mirë, është riaja. Kur dikush e bën një vepër edhe për Allahun, por ka edhe një qëllim tjetër. Të tregohet para dikujt se është i mirë dhe se është i devotshëm. Ramazani ndoshta për dikant ka qenë adhurim vetëm për Allahun, por ndoshta për dikant ka qenë edhe adhurim ku ne kemi agjeru. Pse jemi musliman, po pse edhe tjerë të agjeron. Edhe po të ishim ndoshta në ndonjë rreth tjetër ku nuk agjeron, ndoshta ne nuk do të kishim agjeru. Kjo është ajo vepër që quhet erria, kur dikush shtiret, aktron para të tjerëve dhe këtë Allahu nuk e pranon. Thot në një hadith kutsi, fjalët e Allahu Xhejshan që i ka transmetuar Muhamedi Aleyhisselam, ene egna shureka janë i shirkë. Unë jam ajë që më së pakti ka nevojë që dikush të mendohet se është i barabartë me mua. Unë jam ajë i pasur, nuk kam nevojë që ju të bëni një vepër edhe për mua edhe për dikën tjetër. Men amila amalan, ashraka fihi ma'i ghayri taraktuhu wa shirka. Kush e bën një vepër në të cilën mua më barazon me dikën tjetër. Do thonë edhe bën për mua, edhe bën për dikën tjetër. E lë atë edhe punën e tij. Allahu nuk e pranon atë vepër. Allahu e pranon atë vepër që është sinqert për hir të Allahut xhaleshan. Prandaj kjo është e rrezikshme. Kjo është një gjë shumë me rrezik të madh. Gjithashtu për gjërat që e prishin veprën e mirë, është ku njeriu vetmohet haron se ka Allah. Haron se Allahu shëllë dhe gjën çdo gjë. Edhe atëherë i shkel urdhrat e Allahut, edhe i bën mëkatet ndoshta më të shëmtuara, ndërsa para njerëzve shfaqet si një besimtar. Ndoshta ka vepra të mira, thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Në ditën e gjykimit, ka më ardhur njëri me vepra të mira sa kodrat e Tihamës. Tihamë qun kodra që nisin prej Mekë deri në Yemen. Me mira kilometra, janë kodra të mëdha. Edhe thot, ka marrë me vepra të mira sikur kodra të Tihamës. Do të thonë ka bërë vepra të mira. I ka bërë për Allah. Allahu ndoshta edhe ja ka pranuar. Por pastaj Allahu ka më shëndruar në hidhe në pluhur. E pyetën kush janë ata njerëz? Pse më ju humb gjithë ato vepra të mira që i kanë bërë? Thot, ato njerëz sikur ju. Likurën e kanë gjyra sikur gjyra juaj. Gjuhën e kanë sikur gjuha juaj. Gjithashtu edhe agjerojnë dhe falin. Do shtë edhe falin namaz të natës. Por thot ata njerëz kur vetmohen me vetën e tyre i shkelin kufit e Allahu Xhejshanu. Për këtë gjest se kanë mendu se Allahu Xhejshanu nuk i sheh, ose me vepra e kanë tregu se nuk besojnë se Allahu i sheh, Allahu ua ka zgjesua vepra të mirë. Allahu ua ka fshi dhe i ka vohi dhe pluhur ato vepra të mira të shumta që i kanë bërë. Prandaj kjo është një mënyrë se si humbe vepra të mira. Prandaj Sehnuni, një prej njerëzve të devotshëm, ka thonë, mos e bo shejtanin armik para njerëzve, ndërsa e bon mik kur je vetë. Kjo është shumë e rëndësishme. Prandaj Allahu Xhejshanuhu ka me shpërbli një njeri me hije në arshit të ti. Në atë ditë kur s'ka e pas tjetër hije, përveç hije se Allah, arshit të Allahut, për shkak se kur ka qenë një vetmuar, e ka lëshu një lot nga friga për Allahu Subhanahu Wa Ta'ala. Edhe kur është pa vetë, kur kush nuk e sheh. Në realitet ka kush na sheh, por ne mendojmë se nuk na sheh. Në atë vetmi e ka lëshu një pikë lotin nga syri i tij për shkak të frikës për Allahut, Allahu ka me vendos në hijen e arshit. Ndërsa këto njerëz që kur kanë qenë vetë, i kanë shkel kufit e Allahut kur i mbyll brendin e dhomave, kanë mendu se askush nuk ishe Allahu Xhejshanu do t'i dënon duke u azgjësuar, duke u humbur veprat e mira. Gjithashtu, prej veprave që i azgjësojnë veprat është një fjalë që e thot njeriu pa e menduar. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, inna l'insana la yatakallamu bi kalimati min ghadabillah yahwi biha fi nar jahannam yahwi biha fi nar jahannam abad ma bayna al-mashriq wal maghrib. Ka mundësi që njeriu ta thot një fjalë prej fjalëve me të cilët Allahu nuk është razi. Prandaj ka thon fjala ti e zotron derisa është në gojë, kur del prej gojës ajo zotron ty, ajo bëhet shkak me të shpërbi ose me të dënu. Po të fletë në fjalë nga hidrimi që Allahu nuk e do,
Allahu e bën qajtër shqetë në gjehenem. Më larkë se sa është mes lindjes edhe përëndimit. I humë dhe veprat e mira, me një fjarë. Pra ndaj transmitohet se në, ka historia e Benu Israelve, kanë qenë gjithë njerës, njëri ka qenë i devojqën, në qenëri ka qenë më katarë. E ky, që ka qenë i devojqën, i ka thonë ati që ka qenë më katarë, Allahu ty, kur njerës ka me ta falë? As njerës ka me ta falë. Edhe është bo shkak që e fjallë që ajtë të hinë në gjehenem, se i ka thonë Allahu, kush je ti që dhe kufizosh rahmetin tim? Edhe ka dënu me gjehenem dërsa tjetërin, e ka shpërbi edhe ka mëshiru me rahmetin e vetë edhe ka shtu në gjehenem. Për ndaj fjallë është shumë rrezikshme dhe zërë të ndërua. Nëse nuk e ruajmë fjallën, edhe flasim fjallë, që nuk i dim, ola tek u ma lej se leke bihi elbë, mos e nxjerë nga goja atë që nuk e dim. Rreziku i fjallës është i madhë. Me këtë gjuhë ti mund është ta madhrosh dhe të vitosh shumë se vape, në të njëtën kohë mund është me jazjesu vepra tuaj e të mire. Prandaj, ke kujdes. Në fund, ju të regoj edhe disa cilësi që i ka përshkruetur Allahu Gjereshanu besimtarët në Kur'an. Allahu Gjereshanu në Kur'an thot, inne ledhine hum, min khashjet i rabbihim, u shpikun. Me të vërtet, besimtarën ata, të cilët nga droja prej Allahu Gjereshanu kanë frikë. Kanë frikë. Kushëm kanë njërë, sërë që si kanë, walladhina hum bi ayati rabbihim yu'minun. Këta njerëz i besojnë gjitha shenjat dhe argumentet e Allahut. Janë besimtarë. E para, walladhina hum bi rabbihim la yushrikun. Dhe askënd nuk e barazojnë, nuk i bëjnë shirk Allahut asnjëherë. E pastaj thotë walladhina idha ataw ma yutuna walladhina yutuna ma ata wa qulubuhum wajila annahum ila rabbihim raji'un. Këta njerëz kur japin diçka prej sadakas, prej veprave të mira, zemrat e tyre kanë frikë dhe drojë, sepse dinë se tek Allahu do të kthehen. Aisha radhiyallahu anha e pyeti pejgamberin, a janë këta njerëz ata që vjedhin, që bëjnë zina? Tha jo, o bija e Siddikut, o bija e Besnikut, nuk jam këto njerëz të këtill, por njerëz që falin, që agjerojnë, që bëjnë vepra të mira, po kanë frikë se ndoshta Allahu nuk do t'ua pranojë. Përndaj, kjo është shumë rëndësi që ne ta kemi këtë brengë. Edhe jashtë Ramazanit, brenga se ana pranohet veprat e Allahu subhanahu wa ta'ala. Një njeri Ibn Ebi Mulejke është takuar me 30 prej shokët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe ka pas frikë çdo njeri prej tyre se ndoshta është dyftirsh. Shoki pejgamberit ka qenë aty Aliu, ka qenë aty Sa'd ibn Abi Waqqas, Abdullah ibn Abbas, Abdullah ibn Omer, Abdullah ibn Mesudi, kretëm këto pejgamber, dhe më thonë shokët e pejgamberit më të zgjedhur, kanë pas frikë se ndoshta janë dyftirsha, për shkak se e kanë pas në zemrën e tyre atë frikë se ndoshta Allahu s'ta pranon veprën. Prandaj ka thonë Hasan al-Basri dhe më këtë të përfundoj, të tek besimtari asnjë nuk bashkon dy gjëra. Vepra e mirë dhe sigurie. Por në zemrën e besimtarit çdo herë ka vepër të mirë edhe frikë se ndoshta Allahu se pranon. Edhe kjo e nxit që më shumë edhe veprat e mira. Ndërsa në zemrën e munafikut çdo herë ki dy gjëra. Veprën e keqe edhe sigurinë. Nuk është i sigurt se Allahu që shan mua asnjë. Dhe no. Barakallahu li wa lakum fil Qur'an al-Karim. Wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al-ayati wa dhikri al-hakim. أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم